të gjendet shuma e numrave së barazime 8 katror plus 9 katror plus 10 në katror plus 20 në katror. Marim shumën e katrorve të numrave natyror nga 1 deri te 20. 1 në katror plus 2 në katror plus 3 në katror plus 3 pika plus 20 në katror. Nga kjo shumë e katrorve nga 1 deri te 20 e heqim shumën e katrorve nga 1 deri te 7. Pra, minus 1 në katror plus 2 në katror plus 3 në katror plus 7 në katror. Atëherë do të kemi së barësime shumën e katrorve të numrave nga 1 deri 20 në bastë të formulës shkruajmë. Në herën në plus 1, në jashtë 20, kemi 20 herë 21, herë 2 në plus 1, 2 herë 20, 20 edhe 1, 21, thyje për 6. Menos, tani kemi shumën e numrave, nga 1 deri në 7. Dhe më tani kemi në jenë 7, 7 herë, 7 plus 1 e 8, herë 2 e 7, 14, plus 1, 15, thyje për 6. Atëherë, shuma dhe të jetë. Pas shumëzimit të këtyre tre numrave dhe pjestimit me 6, kemi numri 2870, e gjetëm edhe më herët, 2870, minus 120. Pra, shuma e dhenë më lartë dhe të jetë, 2730.